falënderimet e panumër ta qofshin për Allahun Xhëlalushani, u krijuesin e botrave, paqja dhe bekimi i Zotit qofshin mbi profetin Muhammed alayhiselam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi të gjithë ata që ndjekin rrugën e profetit ton deri në fundin e kësaj bote. Përshëndetje të sinqerta u dërgojmë gjithashtu të gjithë haxhive që ndodhen sot në ditën e Arafatit, në veçanti haxhive shqiptar, duke u lutur për ta që Zoti t'ua pranoj haxhin inshallah. Në kohë kur bota në të cilën jetojmë është e mbushur me ngatarresa, me përçarje, me konflikte, haxhi duhet të konsiderohet një rast i volitshëm për vendosjen e paqes dhe qetësisë në mbar botën. Në haxh largimi e përçarja shndrohet në unitet e bashkim dhe haxhiu shijon tolerancën e mikuptimin në kulmin e saj. Të nderuar motra dhe vëllezër, sot është dita e Arafatit, njëkohësisht është edhe dita e Xhuma. Janë dy festa ose dy vlera ditësh shumë të mëdha, të cilët janë kuqur sot që po flasim. Dhe vlera dhe rëndësinë, për vlerën dhe rëndësinë profeti alayhiselam thotë kështu: dita më e mirë është dita e Arafatit. Ajo i bën konkurrencë ditës së Xhuma. Dita e Arafatit, përveç ditës së Xhumas, është më e mirë se sa 70 haxhe të kryera. Lutjet më të mira janë lutjet e bëra në ditën e Arafatit. Kurse në lidhje me agjërimin e kësaj dite, profeti alayhiselam thotë: agjërimi ditës Arafatit i fal gabimet, i fal mëkatet e një viti më përpara dhe një viti më pas. Ndërsa nesër të nderuar është dita e Kurban Bajramit, është kulmi i bindjes dhe i përkushtimit ndaj Allahu Xhëleshanehu, që në këtë form ka arritur majat vetëm me ngjarjen e profetit Ibrahim dhe djalit të tij profetit Ismail. Pra kurbani zhvillon shpirtin e bindjes e të përkushtimit ndaj Allahut. Në këtë mënyrë, njeriu mbart në vetvete sjelljen e nënshtrimit ndaj Zotit, përpiqet të vënë në vend detyrën e mirënjohjes dhe kurbani kthehet në shkak që ai të afrohet me Allahun Xhëleshanuhu. Vetë fjala kurban do thotë afrim. Pra njeriu me therjen e kurbanit i afrohet akoma më tepër Allahu Xhëleshanuhu. Është fakt i pamohueshëm se Allahu nuk ka nevojë asgjë dhe për askënd, por ne kemi nevojë për mëshirën e tij. Ati, Allahu Xhëleshanuhu, as nuk i shtohet gjë, as nuk i paksohet gjë, prem apo nuk prem ne kurban për të. Por Allahu Xhëleshanuhu shikon për kushtimin ton, shikon zemrat tona, shikon devotshmërinë e zemrave tona. Ashtu si citova edhe në fillim të hutbes, Allahu Xhëleshanuhu urdhëron e thotë: tek Allahu nuk arrin as mishi i tyre i kurbaneve, as gjaku i tyre, por arrin për kushtimi juaj. Kështu, a i ka dhënë ato në shërbimin tuaj, që ju ta madhëroni për udhëzimin që ju ka dhënë, u abeshirin muhsinin dhe përgëzoj pundrejtet, thotë Allahu Xhëleshanuhu në surën Haxh. Specifika e këtij bajrami, ashtu siç e shikojmë dhe nga emri, është thërja e kurbanit për atë që ka mundësi. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam thotë kështu: men kane lehu sa'atun wa lam yudhhi fala yaqraban musallana. Thotë profeti, kush ka mundësi të thërë kurban dhe nuk e bën këtë, të mos i afrohet faltores son. Nga ana tjetër, për kurbanet e thërur për hir të Allahut janë premtuar shumë e shumë shpërblime. Ebu Saidi rëfen se ka dëgjuar profetin a.s. të thotë kështu: ngrihu o Fatime, e shi therjen e kurbanit, se për çdo pikë që pikon nga gjaku i ti, shpërblemi me falin e mëkateve që kemi bërë më parë. Atere e bia profetit Fatime i thotë: oj dërguar e Allahut, kjo është vetëm për ne, është vetëm për ehli betin. Profeti a.s. i thotë: është për ne dhe për gjithë muslimanët. Të nderuar motra dhe vëllezër, në jetën e njerëzve të varfër, që nuk janë në gjendje të blejnë mish ose që mund të blejnë shumë pak të tillë, kuptohet qartë mirësia e bereqetit i këtij ibadeti. Kurbani mëson të pasurin që të dhurojë nga malli i tij për të fituar kënaqësinë e Allahut. Gjithashtu, e çliron të pasurin nga sëmundja e kopracisë, nga përkushtimi i tepruar ndaj pasurisë së kësaj bote. Nga ana tjetër, kurbani bëhet shkak që edhe i varfëri, mendimin e njerëzve në gjendje më të mirë ekonomike, edhe ai të bëhet shkak që ta falënderoj Allahun Xhëleshanuhu. Njeriu i varfër në sajt të kurbanit çlirohet prej pesimizmit dhe armiqësisë që mund të ndjejë për arsye të shpërndarjes së të mirave materiale në këtë botë. Njëkohësisht, ai i varfër e kupton shumë mirë që shoqëria në cilën jeton nuk e ka lënë më njan, por tregon vëmendje ndaj tij. Dimensioni social i kësaj feste
është për kujdesja ndaj fëmijëve në nevojë. Këtë parim të lartë shoqëror e simbolizon ndarja e mishit të kurbanit. Prandaj dhe profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam thotë: "Nga kurbanet hani, shpëndani dhe ruani." Dietarët musliman janë të mendimit që kurbani, mishi kurbanit të ndahet në 3 pjesë dhe një pjesë të ha të konsumohet me pjestarët e familjes, një pjesë të dhurohet të varfërve, një pjesë fëmijëve apo të afërmve. Të ndërruar vëllezër dhe motra, do t'i bijem pak shkurt hutbes për shkak të shiut që po bjen dhe jashtë. Ditët e Bajramit janë ditët e gëzimit të përbashkët me familjen, me të afërmit, fëmijët, miqt, shokët e tjerë. Kremtimi i kësaj feste u jep muslimanëve një emocion të veçantë, një frymë të re, një zell të ri në punët e tyre fetare dhe të kësaj bote. Hasan es-Sibti tregon, i dërguar i Allahut na urdhëroi të vishim rrobat më të mira që mund të gjejmë në dy Bajramet, të parfumoseshim me erën më të mirë dhe të thelim kurban kafshën më të mirë që mund të gjenim. Nisur nga kjo, Bajrami duhet shërbeje për hir të Krijuesit si pretekst dashurie, vëllazërie dhe bashkimi për gjithë muslimanët. Gjatë kësaj feste, ata japin shembull më të bukur në këtë drejtim. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, fostën e Bajramit duhet të tregohet gëzim me hare me qëllim që të manifestohet uniteti, toleranca, forca dhe vëllazërimi. Në këto ditë feste, ndërmjetësohet për të pajtuar të zemruarit, mërit dhe armisit marrin fund, misit forcohen, të vegjëlve u jepen dhurata, vizitohen të sëmurët, sepse kjo është dita e gëzimit dhe e lumturisë së përbashkët. Në fund të hutbes, dua të bëj një kujtesë që duke filluar nga dita e sotme, nga sabahu i ditës sotme, deri në ditën e 4, deri në kohën e 100 ditës së ditës së 4 të Bajramit, nuk duhet të harrojmë tekbiret e teshrikut. Mbas çdo farze të namazit, duhet të themi patjetër tekbiret e teshrikut. Është domosdoshme, tekbiret e teshrikut janë siç e dini, Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilaha illa Allahu, Allahu Ekber, Allahu Ekber, wa lillahi alhamd. Lusim Allahun xhaleshanehu na bëj njerëz të përkushtuar, njerëz të devotshëm dhe lusim Allahun të zbresë mbi vetët tona, mbi familjen tonë, mbi të afërmit tonë, mbi shoqërinë tonë mirësi, begati, harmoni, paqe dhe stabilitet.